Kuvendi i Serbisë në kuadër të formimit të grupeve parlamentare të Mirësisë së Mirë me shtetet e ndryshme, së fundi ka emëruar deputetin e vetëm shqiptar Fatmir Hasanin, kryetar të grupit për Mirësisë së Mirë me Republikën e Shqipërisë. Në këtë grup të ligjvënësve të Serbisë, Hasani thot se janë antarësuar më se 20 deputet, ndërsa i pret një dinamik bashkëpunimi mes dy shteteve. Ne do të punojmë të ardhmen që edhe me ambasadën shqiptare në Beograd, edhe me parlamentin e Shqipërisë të krijojmë një dinamik të bashkëpunimit dhe në këtë rast të ketë rezultate për interesin tipalësh edhe të Shqipërisë edhe të Serbisë. Grupi i ligjvënësve të Serbisë për miqësitë mirë me Republikën e Shqipërisë, sipas Hasanit, mund të ndikojë në përmirësimin e jetës së shqiptarëve që jetojnë në Serbi. Ky grup parlamentar mund të bëjë mjaft punë të krijojë bashkëpunime në fushën e ekonomisë, bashkëpunime në fushë të ndryshme, në fushat të ndryshme që na interesojnë neve si të arsimit, kulturës, si informimit, si dhe bashkëpunime të cilat janë të nevojshme për integrimet euroatlantike dhe për hirje në BE. Republika e Serbisë në vazhdimësi ka diskriminuar shqiptarët që jetojnë në Serbi, duke u amohuar të drejtat themelore të tyre. Serbia shqiptarët i trajton si pakicë kombëtare të Shqipërisë, duke tentuar të mohojë lidhjen e tyre me Republikën e Kosovës.